Është përkujtuar 34 vjetori i vdekjes së poetit disident dhe intelektualit Hafsin Nela, i cili u varr nga autoritetet diktatoriale komuniste në 10 gusht 1988 në qytetin e Kukësit. I shpallur dëshmori i demokracisë në nderim të figurës së tij, familjar të afërm dhe dashamirës, organizuan një ceremoni përkujtimore pranë bustit të poetit, i cili në kohën që jetoi kaloi një kalvar të gjatë vuajtjesh dhe internimesh në kampet famkeqe të komunizmit. Dhirrja fundit e di qisha, po thom matë minimumin se e zezë e thojtë që të kërkuje falje. 6 vetë, janë 15 të gjithë të komitetit të ndrorë, po 6 kanë firmusë. Edhepse kanë kaluar 3 dekada nga ekzekutimi i Hafsin Nelës, familjarët thonë që deri më sot nuk kanë marrë asnjë ndjes dhe nuk është dhënë asnjë drejtësi për emrin e poetit shqiptar. 34 vite për mua duken 340 vjet. Sepse drejtësia shqiptare nuk ka dhënë të drejtë për poetin. Çdo ditë kam kërkuar drejtësi, por kërkesa jonë ka shkuar në vesh të shurdhër. Lindur më 20 shkurt 1934 në fshatin Kollovoz të Kukësit, Hafsin Nela ishte poeti dhe arsimtari me fatin tragjik, që për shumë vite u burgos dhe vuajti në kampet e komunizmit, të Burelit dhe Spaçit, derisa më 10 gusht 1988 u varë në qendër të qytetit me akuzën e tradhtisë së lartë ndaj atdheut.